kam ftuar pikërisht kryetarin e Partisë Demokratike për qarkun e Lezhës, zotin Paulin Marku, me cilin do të bisedojmë rreth protestës Partisë Demokratike, e cila sot është futur në ditën e saj të nëndë. Zotin Marku, mirëmbrëma, përshëndetje dhe mirë se erdhët në studion e Report TV. Mirëmbrëma, mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi edhe nga ana jon. Atëherë, dy ditë më parë në takimin me zotin Basha, krerët e Partisë Demokratike rreth u porositën për shtrirjen e protestave në të gjithë vendin, për çfarë u fol konkretisht në këtë mbledhje dhe si do të zhvillohen protestat në rrethe, si do të organizoni dhe a do të jenë këto protesta paqësore, ku sikurse ka ndodhur edhe në kryeqytet fatkeqësisht. E para duhet t'ju falenderoj për ftesën dhe për interesin që edhe studia juaj dhe ky emision tregon jo vetëm thjesht për organizimin e kësaj proteste apo për vendosjen e qytetarëve shqiptar lezhian në këtë qadër, në qadrin e Lirisë, por edhe për degët e rrethit, të cilët kanë një pjesë kryesore pjesëmarrëse në protestën e zhvilluar edhe më tetë mjet shkurt dhe protestën që vazhdon të jetë para kryeministrisë. Normalisht që dega dhe qarku i Lezhës, por dega rrethit Lezhës, i cili unë mbuloj prej 3 vitesh, kanë qenë një pjesëmarrje aktive e të gjithë qytetarëve lezhian për të protestuar me datën 18 shkurt. Nuk është thjesht një protestë politike, e organizuar apo e mirë organizuar vetëm thjesht nga strukturat e partisë demokratike në rreth, por kanë qenë proteste të qytetarëve lezhian, të cilët her pas here, edhe në zyrat tona, kanë ngritur shqetësime të ndryshme të cilët kanë bënë me jetën e tyre të përditshme. Ka qenë një jetë e cila në realitetin e përditshëm pa bërë politikë është vështirësuar në mënyrën më të mirë të mundshme në kjo keqëqëndrësie. Unë kam prek vetë në çdo fshat të rrethit Lezhës një varfëritje të skajshme. Normalisht që edhe Partia Demokratike nuk i la shumë pasur ato qytetarë dhe ne po flasim sot në një gjuhë sikur nuk kemi qenë dhe ne para 3 viteve. Kemi qenë aty para 3 viteve, kemi drejtuar edhe këto qytetarë tonë para 3 viteve, por kur i krahason ato 3 vite që u bën zgjedhje 2013-s me modelin apo me përfaqësimin e një jete më të mirë nga ato që ne kishim drejtuar, besoj që ishte një zhgëdim total i të gjithë qytetarëve lezhian. Kërkesat janë nga më të ndryshmet. Ka qenë një papunësi e jashtëzakonshme rritur në këto 3 vite fundit e krahas premtimeve për punësime në rrethin e Lezhës. Ka qenë një mungesë investimesh totale në qarkun e Lezhës, në rrethin e Lezhës, në mos në degën e Lezhës që unë mbuloj. Sot konkretisht unë flas për para qytetarëve të mi që nuk është shtruar asnjë metër rrugë. Dhe fushata 2013 në Lezhë, kur dy partitë kryesore politike përballshin në sfidën elektorale të 2013-s, deklaratat publike të krahut që sot është në majorancë kanë qenë që Sali Berisha mendon rrugë. Nësa sot s'kemi asnjë metër rrugë, ku ata qytetarë mendoj që e kanë shumë të ndjeshme, sepse pa një rrugë, pa një infrastrukturë e cila mund të jetë e përshtatshme, nuk mund të jetë edhe jetë përditshme qytetarësh. Kam pas angazhime dhe pjesëmarrje të qytetarëve me bindje politike totalisht majta, të cilët e kanë votuar Partinë Socialiste dhe këtë majorancë. Kush janë pikërisht zhgënjimet e tyre, zoti Marku? E zhgënjimet janë përflitet shumë jo vetëm nga ana juaj, por edhe në çadrën që ju keni instaluar përballë kryeministrisë, shpeshherë jo vetëm ju, por edhe eksponentë tjerë Partisë Demokratike janë shprehur që ka qytetarë të cilët janë me bindje të majta, por që kanë ngelur të zhgënjur nga ky sistem qeverisës. Më konkretisht, konkretisht do të flas vetëm thjesht për rrethin e Lezhës. Rrethi i Lezhës, i cili është një rreth afërsisht 126.000 banorë, dhe për fatin e mirë është një rreth i cili ka resurse turistike, ka resurse arkeologjike, ka resurse të fusheve të bujqësisë dhe shqetësimi kryesor i këtyre qytetarëve kanë qenë papunësia e jashtëzakonshme rritur në këto vite. Ne normalisht ne nuk jemi që të mos zbatohen rregullt e punësimit për çdo qytetar, sepse në fund fuajt Partia Demokratike dhe çdo lloj partie politike në programin e saj ka ligjit dhe në bizotimin e ligjit në çdo lloj fushë të jetës ekonomike, politike, të jetës përditshme qytetarit apo të aktiviteteve përditshme që mund të kanë qytetarët apo institucionet apo bizneset. Unë po të them vetëm një shembull konkret, sepse e kam thënë edhe në Kovendin Kombëtar të Partisë Demokratike që Lezhë futet në një nga fushat që ka infrastrukturë ndërtimi. Të garantoj që unë flas sot para qytetarëve të Lezhës jo në kuadrin e profesionistë politik apo drejtuesit një subjekti politik, por janë arrestuar njerëz, me qindra qytetarë lezhian, të cilët janë kapur me mjete të thjeshta motorike lëvizje, që kishin vegle të punës për shkuar në punë, me arsyeën e vetes pse kanë një mistri, pse kanë një çekiç apo pse kanë vegla tjera pune për të shkuar për të punuar për të siguruar minimalin 10.000 lekë në ditë punës për të shkuar fëmijët e tyre. Normalisht që edhe këto rregulla duhet zbatohen, por ne jemi një vend i cili nuk kemi arritur akoma standardin minimal të jetesës, të cilët qytetarët e Lezhës duhet ta prekin për ditë. Duhet të shkojnë si kryefamiliar pranë fëmijëve të tyre për të siguruar të paktën bukën e gojës. Kemi pas me qindra familje në Lezhë të cilët janë arrestuar vetëm thjesht që nuk kanë paguar 20 lekë në energjisë elektrike. Familjet varfra, jo biznese të cilët kryejnë aktivitet prodhues. Bizneset nuk janë cenuar, ndërsa familjet e varfra dhe kemi pas deri në vetflim
edhe te disa krye familjarve për mungesën e pavësisë për të paguar lekët ditë, 20.000 lekë në ditë, sepse nuk është një kosto e cila mund të rendoj tek buxheti i përgjithshëm që mund të ketë qeveria shqiptare. Normalisht nuk kanë hapur vende të rajepune pavarësisht reklamës përditshme që mund të ketë bërë flas për lezhën, që mund të ketë bërë qeverisja. Mund të rezistojnë njerëz të cilët thonë për fasone, për problematika të ndryshme, por e këto fasone kanë shërbyer vetëm thjesht, tre katër fasone kanë shërbyer vetëm thjesht fasadës politike, elektorale apo të mirë menaxhuar apo të mirë lidhur me klanet kryesor të cilët ka qeveria në të dyja komet PS dhe LSI. Normalisht ka qenë një mungesë e jashtëzakonshme investimit në infrastrukturë, në infrastrukturën e mbrojtjes që ka rreth Elbasanit. Sot nuk ka asnjë rrugë që shtrohet dhe normalisht këto investime sjellin edhe numrin e rritjen numrit të punësimeve në kodin e investimeve të përgjithshme që mund të bëjë qeveria shqiptare. Besoj që është deklaruar që lezhianët ashtu si gjithë shqiptarët e kanë një shëndetësi falas. Realisht sot të gjithë qytetarët lezhian, pa dallime politike, akoma nuk e kanë prek që kjo lloj shëndetësie falas të jetë në shërbimet spitalore për të gjithë si nga ana logjistike ashtu edhe nga ana medikamenteve mjekësore. Normalisht është premtuar që qytetarët lezhian, duke nisur nga profili gjeografik i cili mbulon Lezhë, të jenë legalizime dhe hipotekat falas. Të garantoj se po flas përpara qytetarëve lezhian që ndjekin shumë mirë situacionin tuaj, sot ky nuk është një realitet. Qytetarët lezhian akoma nuk e kanë prek me shinë e vetë përveç reklamës që i bën kryeministri, duke edhe u tallë me ca edhe në për disa fshatat e Lezhës, si nuk është mirë një kryeminist i cili ka marrë votbesinë për drejtuar e gjithë qytetarët pa dallim me moshë, edhe tallët sepse keni lënë dogat bosh, sepse keni edhe pjesë sipërfaqe që mund t'i mbjellni edhe më ashash. Besoj që kanë qenë hapja vendeve të punës në mos për Lezhën. Të garantoj që përveç disa fasonin që mbolojnë peshkun, të cilët ndoshta shumë njerëz nuk kanë edhe aftësi shëndetësore për të marrë pjesë për të punuar në atë lloj sektorsh, të cilët janë të vështirë nga ana shëndetësore, Lezhë sot e vuan nga papunësia dhe nga varfëria. Kuptoj. Zoti Marku, doja të ndalesha pikërisht tek protesta ku sipas ojë prejnë gjitho element që thoni ju, çka ju ka detyruar që të keni këto kërkesa ndaj qeverisë Rama. A do të organizoj Partia Demokratike një protest si ajo 18 shkurti, pra është folur për një protest në muajnë mars, dhe nuk a di gjatë mbledhjes që keni pasur si kryetar degësh me kryetarin Basha. Keni marrë udhëzime që të përqëndroheni edhe tek fushata elektorale, apo do të keni një bojkot? Sa i përket se fundit. Besoj që protesta, ne nuk kemi marrë udhëzim për të protestuar për veshës atyre që mund të jenë problematikat që kanë zonat. Protesta do vazhdoj tek qadra, numri i protestuesve do jetë në rritje. Kërkesat e qytetarëve lezhian, të paktën kjo pjesa e detyrës që unë mbuloj, janë në rritje. Unë edhe dy ditë përpara kisha të pranishëm mbi 500 lezhian të cilët kanë ardhur në mënyrë vullnetare, pra absolutisht asnjë lloj detyrimi, sepse asnjë s'mund detyrohet që të vijë sërish pranë qadrës para kryeministit për të protestuar për drejtat e lidhjeve, por besoj që kjo protestë do vazhdoi para kryeministisë me dy arsye, që të cilët kanë nevojë edhe të djathit, edhe të majtë dhe gjithë qytetarët e Shqipërisë dhe të Lezhës. E para, me këtë qeveri unë nuk besoj që ne garantojmë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ne kemi kaluar dhe situata të vështira në 2013 në një presion të jashtëzakonshëm politik të elementëve të cilët marrin pjesë drejt për drejt apo suportojnë politika të mbrapshtme të kësaj majorance. Unë besoj që për ne si kryefamiljar, si politikan, si njerëz të lirë të këtij vendi, për të ndërtuar një Shqipëri të lirë dhe demokratike, besoj që është shumë e domosdoshme që ne të garantojmë zgjedhje të lira demokratike. Mbi të gjitha, të garantojmë votën për cilët qytetar kanë nevojë të votojnë, apo duat kanë dëshirë që ato të votojnë, pavarësisht përgatësive politike apo kënaqësive tona, nëse na pëlqen ne si Parti Demokratike apo i pëlqen krahu tjetër të majorancës. Normalisht, pas zgjedhjeve të lira demokratike, unë besoj që nuk është e sigurt e ardhmja jonë dhe e ardhmja e fëmijëve tonë për të qëndruar në Shqipëri. E them këtë me dy arsye, sepse kam mbi 140 familje të cilët janë larguar nga Lezhë. Nuk janë larguar nga Lezhë sepse nuk kanë një arsye. Arsyeja vetëm është sepse ata nuk ndihen e para të punësuar, të sigurt, nuk kanë një mirëqenie për të shkuar apo një të ardhur për të shkuar pranë fëmijëve dhe familjes vet, dhe e dyta nuk ndihen të sigurt. Nëse në çfarë sensi? E parë nuk janë të sigurt në sensin e rendit të sigurisë. Normalisht në rrethën e Lezhës ka pas shumë vjedhje të pasurisë personale, individuale, të pronave, dëmtimet e biznesit, vjedhje biznesesh, vjedhje automjetesh private, cenim të pronave tek baktit dhe
një pjesë të ardhme nga bujësie të cilet kanë zonët të cilet janë rurale afër Lezhës. E normalisht sot dhe qytetarët e kanë shumë vështirë të bëjnë një denoncim pranë organet policisë, pranë policisë, për vetëm arsye sepse policia është i lidhur me këto element të cilet nga këto qytetarë duhet denoncohen. Dhe ka një mos siguri në raport se si do jetë ardhme dhe a do rrim apo jo. Unë edhe vetëm kryefamiliar familjar jam prit dhe besoj që e shoh me shumë vështirësi se si do i pengoj apo si do jap. Në fakta nuk duhet vitrohen prokurorisë. Janë normalisht edhe prokurorisë. Është një akuzë rënd kjo ndaj policisë Lezhës. Është një akuzë rënd, unë kam bërë dhe mediatike këtë lloj akuze për të gjitha këto dëmtime, të cilët janë sjellë qytetarëve lezhan. Qytetarët nuk kanë pas dallime politike kur i dëmtohet prona, kur i vjedhet prona, kur cenohet rendi dhe siguria ke jeta e përditshme apo kur vjedhen biznese. Pra nuk ka asnjë lloj qytetari i cili ka etiketë në politike të këtij partie apo të atij partie. Ai është një qytetar i thjeshtë, i cili mendon të ndërtoj bizneset, punoj të ndërtoj jetën e tij të përditshme. Besoj që janë ndrur shumë drejtuese të policisë në Lezh, edhe unë me këtë rast duke qenë që vjedh vetë nga një fushë e cila e kam punuar për 23 vite dhe kjo fushë, do të respekt trupin e thjesht policore në mënyrë më absolute të mundshme, sepse ato nuk janë fajtor, fajtor janë kreet e lartë, të cilët varen dhe drejtohen drejt për drejt nga Sajmir Tahiri. Kreet e lartë, kur them drejtues e lartë të kësaj policie, të cilët nuk janë në dispozicion dhe të trupës vetë policore, por as në detim, as në mbulim të jetës së përditshme rendi dhe sigurisë së qytetarëve, të cilët kërkojnë që të jetojnë Lezh. Kuptoj. Pra, ajo që është e rëndësishme në këtë bisedë është që ju jeni të vendosur, mund ta rifeksojmë edhe një herë, pra Partia Demokratike është e vendosur në protestën e saj që pa u plotësuar kushti një ndër më themelorët i zgjedhjeve të lira dhe të ndeshme, pra kalimi në një qeveri teknike që do të mundëson të këto zgjedhje, protesta nuk do të ketë fund, por gjithashtu do të shtrihet në Mosgaboj edhe në qytetet e tjera. Unë besoj në emër të gjithë qytetarëve lezhan dhe të gjithë qytetarëve shqiptar. E vetmja zgjedhje për të garantuar lirinë e votës, zgjedhje të lirë demokratik është një qeveri teknike, e cila e mund të përfshijë të gjitha partitë dhe subjektet politike me ekspertë vet, në mënyrë që të menaxhojë dhe të kalojë në zgjedhje të lira, duke garantuar votën e secilës partie apo subjekt politik. Ne ju media të gjithë për fatin e mirë dhe detyra që kanë mbulu, ne po shohim me mira tonelata të cilët kapen brigjet jashtë Shqipërisë. Sa mira tonelata janë sot të bllokuara apo të magazinora si dikur kur kanë qenë magazinet para vitit 90 me tonelata ashashi, të cilët janë të denoncuar publikisht nga të gjithë faktorët të cilët kërkojnë me të vërtetë që Shqipëria të jetë pa drogë, pa kanabis. Dhe besoj që me këtë ministër rendi nuk garantohet liria votës. Me këtë kryeministër nuk garantohet liria votës, pasi suporti më i madh është i një pjesë të cilët janë drejt për drejt pjesëmarrës në politikë apo suportohen elemente të tjera të cilët suportojnë me këto elemente që quhen band, krim, drogë, kanabis e tjerë. Normalisht ashtu që në vitin 2017, unë vi nga një fushë 23 vjeçare karrierë përveç karrierës në politikë, të thotë dekriminalizim. Do të thotë që ka krim parlament. Edhe të vinë në vi kohë që 2017 të themi fëmijëve që një parlament shqiptar i përzgjedhur për qenë vendimtarës në politikë, e tjetë i kriminalizuar, apo të marrin masa që të heqin ca kriminal të dyja kombeve, i kushdo kombi që tjetë nga vendimtarja politike siç është parlamenti shqiptar, e cila është organi më i lartë për të marrë vendimtarje politike, besoj që kemi ardhur shumë vite mbrapa. Kështu që mendoj që kjo lloj qeveri teknike u mund të garantojë jo vetëm demokratëve, por edhe të mëdhtëve, përveç Rilindës, njerëzve të cilët mbështesin Rilindën pa asnjë lloj synimi ke vetvetes dhe ke ardhmja, që qeveria teknike do të na garantojë që të numërohet vota lirë. Vota e lirë e çdo qytetari në gjithë Republikën e Shqipërisë. Pra ky ngjelet dhe kush i kryeson. Zoti Marku, unë falenderoj për këtë bisedë në studion e raportit. Faleminderit dhe juve. Të nderuar televizionistë, ishim në studio me kreun e Partisë Demokratike të Qarkut të Lezhës, zotin Paulin Marku, bashkë me Rota Kofshin.